Mirë, kthehemi në studio, diskutojmë për zhvillimet në Kosovë, kemi në lidhje drejt për drejt analistin Arben Dashefci. Zotë Dashefci, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi të bisedojmë. Ju faleminderit juve. Mirë, unë po e nis bisedën nga një deklaratë e fundit e kryeministrit Albin Kurti, i cili foli për kërkesën për hapjen e arkivave të Serbisë, i takon çështjes të zhdukurve. Si e pe diçka të tillë, zoti Dashefci? Po, në aspektin e sigurisë, kjo ka shkaktuar ta që në gjatër vite shumë pasiguri dhe shumë dhembje të qytetarët të Republikës Kosovës, duke ditë se Serbia i ka ato arhiva, janë 1600 e sa persona të zhdukur, pra dhimbjet nuk janë shuar, plagët nuk janë shuar, dhe është një kërkesë tepër e drejtë që ky popull, do të thonë shqiptar nga Kosova, të qetësohet ta përmit e tyre, ose që të këtë vendin ku mund të vizitoj varet e tyre të ke fundit. Ne po flasim për një qashtje umane që ka është deshtën shumë herët të kryet, por ja që kjo kërkes po vijet tash dhe është tepër e drejtë. Ndërko, zërë të shëfë që e foli edhe për krimet e brigadës 37, një brigadë që si pas kryeministrit ka qenë gogja famkeqe, ka kryer gogja krime, sidomos në zonën e Drenicës, ta shefi i qeverit. Çfarë dihet për këtë fundit? Ne gjatë gjithë këtyre 24 viteve gjithmonë kemi lexuar se ku janë ato masakrat, duke filluar nga Reçaku, duke filluar nga Izbica, ku edhe një familjar timin është i zhdukur dhe nuk e dim se ku gjendet. Pastaj janë shumë vareza tjera dhe janë shumë vende tjera kur është kryer masakra. Kanë qenë shumë paramilitarë në Republikën e Kosovës, dihen tashmë ata paramilitarë, shumica prej tyre për fatë keq ende lirë, janë të lirë në Serbiat, janë në rrethin e tyre vicios, është vetëm ai Ullemek që është i arestuar për çështje tjera, kurse përgjithësi për krime që i kanë kryer në Republikën e Kosovës dhe kanë shkaktuar dhimbta të mëdha, jo vetëm kjo brigadë që ju përmeni, po janë shumë brigada tjera, si kurse Qakajt, ose pjestarët e Arkanit, ose ata të Sheshelit, pra janë shumë, janë pëtuaj se të panumur paramilitarë që kanë kryer krimin keq, ende nuk janë gjykuar për këtë, kurse drejtësia është dashë të vijet vend qyshmoti për këto ngjarje të tmerrshme që na ka ndodhur në Republikën e Kosovës. Ndërkohë, se i takon gatishmërisë nga Serbia, beson se do të jetë e gatshme apo do të jetë presioni ndërkombëtar ai që mund të ndikojë? Kjo e dyta pyetje juaj është e vërtetë dhe është e drejtë, sepse po të kishte gatishmëri Republika e Serbisë të na i dorëzonte së pari të dashurit tonë ose të humburit që po vuajnë atë shumë, atëherë ajo këtë gatishmëri do të kishte qysh më herët. Por vetëm trysnia e vërtet ndërkombëtare mund të çojë në hap përpara për qetësimin e Ballkanit, sepse kemi edhe viktima edhe rreth Ballkanit, specifikisht në Bosnë, por po na intereson Kosova, vetëm trysnia e madhe dhe bashkësia ndërkombëtare do të sillte atë suksesin aqë të kërkuar më tash 24 vit të ndërruar. Nërko, zërë Dashefci, se i takon edhe, po themi, angazhimit të qeveris Kurti, ke parë pozitive në këtë drejtim? Gjdo pushtet edhe më përpara i ka kërkuar të humburit tonë, mirë po edhe kryeministër është shumë drejtë si po vepron dhe se qka po kënë kryeministri Republikës Kosovës, mos haroni se janë tuk e kërkuar populli Kosovës, qytetarët e Republikës Kosovës, shoqatat e personave të humbur, pra të gjithë ata që janë të humbur
në luft ose që kanë humbur jetën në luft, pa marë parasysh që t'nin racën ose të fejnë, ata duhet të gjindin tashmë, duhet të hapen këto arkiva dhe duhet të dërzojnë më të dashërve të tyre. Tu nuk ka diskutim se po flasin për të drejtat e njeriut ose për një qashti humane që duhet të ishte tashmë teme mbyllur, por fatkeqësisht kemi të bëjmë një shtet që sillet konstant në njërë armicore dhe ne po i vuajmë këto pasoja që nuk ishte deshur t'i vuajmë për të ai shtet ish dashur të prosperojnë bashkimin evropian, por ja që ne ndodhemi në situatë të tillë. Por kryeministri ka shumë drejtë specifikisht përgjigja ndaj pyetjes tuaj. Ndërkohë zotë Dashevci, në Serbi po zhvillohet një vizitë nga presidenti i Francës Emmanuel Macron dhe nga agenda bëhet fjalë edhe për tentativën e firmosjes së një morie, po themi, akordesh për tregtimin e armëve. Si e sheh diçka të tillë? Po, në kohët e fundit Ballkani është kavlon nga vizitat e shumta të krerëve të shtetit. Ka qenë edhe kancelari gjerman, Bundeskancelari Olaf Scholz, i cili ka vizituar Serbinë për marrëveshje për litiumin atje në Serbi. Mirë, po i kemi parë, domethënë, edhe demonstratat e qytetarëve ku që duket ata nuk pajtohen për shijet, kurse vizita e Macronit dihet se edhe Franca e ka atë vendin e vetë krucial në bashkimin evropian, dihet edhe atë që ka kërkuar Macroni më përpara prej atyre që kemi lexuar kryekriminalit së pari Milan Radu që duhet të dorëzohet dhe shpresoj që do të dorëzohet edhe në fazën sa është ky në vizitë, por vizitën e tij pak a shumë e shoh edhe si marrveshje, domethënë dy palëshe ekonomike, duke pas parasysh që Franca ka edhe një miqësi me Serbinë, në kurse në aspektin tjetër unë shoh që Vučići përmes Francës shiqon edhe të përfitoj poenat e tij propagandus ose ashtu siç e ka zakon të veproj. Mirë, po unë mendoj që presidenti francez ka qenë pak a shumë edhe i qartë për marrëveshjen e Ohrit, ai e kërkon domethënë edhe zbatimin e marrëveshjes për asociacionin, kurse karakterit e armëve ose aeroplanëve Rafael që donë t'i dërgoj në Serbi, aty janë edhe disa kushte shumë specifike ku duhet të nënshkruen se për çka duhet të shkurtoj ato, nuk duhet të përdoren ase si për sulm. Ky është ai kushti. Për çështje tjera, për armatime dhe për çështjet edhe tjera ekonomike, është marrëveshje mes dy palëve, por atë çka duhet të shpresoj Kosova ose atë çka politike Kosovës është që ai do t'a jep atë presionin e vet që i takon, sepse i takon një republike me rëndësin bashkimin e evropian, një akter shumë i rëndësishëm botnor, dhe shpresoj që atë trysni që ka thënë më përpara ky president atë edhe ta zbaktoj në praktik, pra të jep trysnin për me i dorëzu kryekriminalin që e bëri sulmin më të rëndë në Republikën e Kosovës. Tashë 24 vite dhe shpresoj që do t'ja arri atë, këtë po e presim ne më së shumti. Ndërko, se takon edhe vizitës së Macron, mediat në Kosovë shkruan se ajo ishte kushtëzuar me Serbinë, me qëllim që kjo e fundit të dorëzonte kriminalët që dhe terroristët që kryen sulmin në Banjska. E pe një shkeljet premtimit në thonjza nga Macron? Po, si duket, kjo është elaboruar tashë një muaj, tashë 30 ditë me sa lexoj unë, që ky është ai kushti i tina që t'i dorëzoj ata njerëz që janë përgjegjës dhe të dalin para gjykatës. Dhe unë një duat që ndroj vetëm optimist në këtë rast, sepse aja ka thënë edhe vetë dhe shpresoj që kjo edhe do të arrihet shumë shpejt dhe ata persona përgjegjës të dorëzohen, sepse para prakisht ky e prezenton një shtet të fort dhe është partner strategjik edhe i Kosovës pas Serbis. Atë efektin e vetë kjo vizit të ti atje dhe të dorëzohet ai njeri më në fund dhe ky rajon i Ballkanit të prosperoj më në fund në bashkimin e evropian, mos ketë më këtu incidente ose mos ketë
në tentim destabilizime ashtu si që po e tenton Serbia, por që të përfundoj dhe me shpresën që ky president me vizitën e ti do t'ja arrijë atje në Serbi. Ndërko, se e takon edhe mundësis për një marveshje përvëndimtare, zëri Dashefsi, e she prana për largë dhe duke që ku fjallë marveshje është larguar goxha nga fjallori diplomatik mes dy shteteve? Po, si pas me mendimit tim, kjo telenovela marveshje është shumë largë, por gjithmonë si pas me mendimit tim, sepse Serbia nuk e do një marveshje përvëndimtare atësisi, është shteti i Serbisë që po e zvari çdo marrëveshje ose çdo dialog sa për syë e po që takohen dhe si që keni parë edhe në takimet e shumëta të stërnumër të më përpara, asë edhe një marrëveshje nuk po zbatohet në praktik, pra unë marrëveshjen përfundimtare nuk po e shoh dritën në fund të tunelit, por nëse është ajo trytësia me të vërtet trysnia shumë serioze, racionale, atëherë edhe mund të ketë ajo marveshje shumë kërkuar, por me sa po e shohë unë marveshja për këtë moment dhe gjithë mund si pas mendimit tim i nderuar është pak sa largë. Dëgo, zërë Dashef, si patëm edhe vizitën e kreut të CIA-s në rajon, CEP, diçka tila, pati efekte pozitive në qëtësimin e gjakrave? Gjithsesi, pas një dyshim përgjigje është po. Sa e përket vizitës, kur bëhen vizitat në siguri nacionale, në këtë rast të CIA-s, duhet të dinë të gjithë që është një datë ose ditë historike në aspektin e sigurisë, po e përsërisë në aspektin e sigurisë për Republikën e Kosovës, sepse veprimet e këti të nderuari, ose posti të këti të nderuari, janë veprime direkte, janë veprime konkrete, të shkurta dhe të qarta për të gjithë. Pra, këtu nuk ka veprime diplomatike, këtu nuk ka veprime politike, por ka veprime të qarta dhe unë këtë vizite e trajtoj më shumë se preventive regionale, tuk e pas parasysh gjithmonë se qka ka presidenti Republikës Serbe atje në 3 ose 4 deklaratat e ti, pas taj ambasadori Amerikan në Bosnjë është përgjigjur, nuk i kam jaftuar do dikut, është përgjigjur edhe sekretari për në sekretari i Shtetet Bashkuara të Amerikës për Evropë dhe Eurazi, nuk i kam jaftuar asa jo, a i prap ka thënë se ne do të ndamin nga Bosna, mirë po kur erdi drejtori i agjensisë që t'i arsyatoj ato fjallë që veprimet janë direkte dhe shumë konkrete, atëra i qysh të nesër më ndullë dhe tha, ne nuk do të ndohemi nga Bosnia dhe nuk e kemi thënë këtë. A i ka vizituar edhe Serbinë 4 ose 5 orë, ku i ka treguar edhe ati veprimet që nuk mund të ketë destabilitet në rajon, nuk mund, kjo gjithmonë si pas mendimit tim ashtu si që kam analizuar, nuk mund të thyet një marveshje e Dejtonit, nuk e lejon këtë shtetet të mendoj që ka pasur sukses shumë, të ne ka qëndruar dytit, kjo është historike të qëndroj dytit në vendin tënë, në një vend ku e kanë jemi krijese e shteteve të bashkuarat e Amerikët, jemi aleati i tyre i përjetëshëm, pa asë një diskutim, është takuar me të gjithë, është takuar me një agjensi që e ka krijuar vetë, Shtetet e Bashkuarat e Amerikës është një ndër agjensionet që Shtetet e Bashkuarat e Amerikës i besojnë. Mësë shtumëti, pa asë një dyshim, atje i ka vizituar, atje i ka shprehur ato vetëndimet e ti të qarta, ato ja u ka shprehur edhe presidentës tonë, edhe kryeministër, pra të gjithë aktereve ka qenë i qartë, dhe si që po e shini tash koordinimi po ka sukses, për gjdo gjë, po dalin të gjithë domeni diplomatik dhe politik, po thojnë se nuk do të punojmë diçka për kundër Shteteve të Bashkuarat e Amerikës. Kjo është shumë për të admiruar, shumë për të përshëndetur, se ne të gjithë e kemi përsëritur atë sa na u ka japë mundësia të themi se po një koordinim me aleatin tonë për bashkët. Nuk duhet të marrim vendime strategjike dhe vetëm mund të përmendim Ukrajinën dhe me vonshme
që kam përmendur dy herë në televizionin e juaj, ku kam thënë se do të ketë avancime, shiqoni Kurskun, shiqoni edhe vendbanime tjera, Putini po teton ta zhvendosë vëmendjen në Ballkan, kurse demokracia nuk po lejon këtë. Këto janë masa preventive, si pas mendi preventive, për po se aleati një përjetëshëm shtetet e bashkuara të Amerikës, andaj po arsyetoj se vizita e tij është në aspektin e sigurisë. Ndërko, zotë Dashefci, se i takon edhe sulmit në Bajska, po shkojmë drejt një vjetorit pa personat përgjegjës për para drejtësi, çfarë efektesh mund të prodhoj kjo? Po unë mendoj këto hetimet që po bëhen, e kemi thonë se hetimet kundrejt akteve terroriste zgjasin pak më shumë se të tjera, mund zgjasin një vit ose më shumë, tash edhe 24 ose 25 ditë, 25-6 ditë po bëhen tash më ai një vjetori i ati sulmi më të madh që është bërë Republikës Kosovës. Unë mendoj që ato hetime sa më shpejt duhet të përfundojt, duhet të dalin me rezultate konkrete, sepse jemi të sankcionuar, mendoj unë, pa drejtësisht, jemi viktima 100% Republika e Kosovës është të sulmuar për një shteti atje, por kanë ikun prej atje, prej nga kanë ardhur, është suksesi më i madh i organeve tona të sigurisë prej historisë të Kosovës, sepse kemi vepruar drejt, pas një incident në aspektin e civilve ose personave civil që jetojnë në ato fshatra. Mirë, po unë mendoj që sta ma shpejt që është e mundur praktikisht edhe para një vjetorit ata persona të gjinden para organeve të drejtësisë dhe ta marin dënimin e merituar, sta ma shpejt që është e mundur, sepse kjo është e vërtet ta. Ne jemi sulmuar, jo ata. Ne nuk e kemi sulmuar të ke fundit asken në histori të Kosovës ose të Shqipërisë, por jemi të sulmuar si Republikë dhe ata që janë përgjegjës shetiten ende në rejtën e tyre vicios në Serbi të lirë pa i bezdisur askush. Dhe kjo është te për e papranueshme. Nërko, zërë dëshetit, se i takon edhe një qështje të fundit, sa e përgatitur është Kosova për të përbaluar, po themi, sulmet tjera? Kosova nuk ka shansë teorike dhe asë praktike të pranoj një sulm frontal nga Serbia. Këtu është te për e qartë, nuk ka se qka diskutohet se pësë është NATO. Mirë po për këtu tentim destabilizime tash, Serbia tash me ardhin e drejtorit të CIA-s, unë mendoj që do të mendoj 5 ose 6 herë vetëm që të tentoj të destabilizoj Republikën e Kosovës, sepse pasoja do të kishte tepër më të rënda, po e shojmë edhe preventivën e komponentit të 5 që quhet siguri kolektive ose NATO me mision në Kosovë, po e shini se NATO gjithë skundin në Evropë, po e shumë shpejt edhe disa 200 ose 300 ushtarë bulgarë, po na vjen shumë shpejt edhe një batalion për shteteve të bashkuarat të Amerikës, këtu po shihet edhe përkushtimi i NATO-s, andaj ato shancat për një destabilizim janë tepër të vogla, duke pas parasysh para se gjithash që e kemi NATO-n me mision në Kosovë, duke pas parasysh që kemi një polici tepër të forcuar, konsoliduar me kapacitetet plota në veprim në gjithë teritorin e Republikës Kosovës, kemi edhe reagus si në dy që quhet EULEC, si ndimës, kemi edhe ushtrin ton, por kemi edhe organet tona të tjera të sigurisë dhe nuk e mendoj që do të ketë sukses kjo gjithmonë si pas mendimit tim dhe unë mendoj që kam të drejtë sepse po vlon për vizitave të generalve, po vlon për i krerve të institucioneve të sigurist, andaj shtrojt pytja si do të aketat të trimëri Serbia me gjithë trysnin e Rusis të bëj një veprim kur do të qënë të në fundin e saj, edhe të pushtetit të këti, pushtetit të Miloševićit, sepse janë këta akter të ti, dhe kush do të humë të këtu? Humë si më i madhë, di kishte me qenë mu këj person pra Vučić me gjithë establishme shonë për mu janë minimale
që të tentoj edhe një herë na sulmoj sikurse në Boeing. Mund të ketë tentim destabilizimi me më të vogla, shumë me kapacitete më të vogla, por asesi më sipas vendimit tim na sulm aq të madh sikurse ai sulmi famkeq i Boeing-s. E qartë. Do të shëfti shumë faleminderit që ishit me ne. Ju faleminderit juve dhe po ju përshëndes juve dhe gjithë stafin këtu nga Mitrovica. Ju përshëndesim dhe ne. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë reklamash, kthehemi sërish në studio pastaj.